E ndërkohë, mëngjesin e sotëm në studion e ditarit na bashkohet zoti Behap Kola, që është një prej anëtarëve të ri të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Zoti Kola, fillimisht urime. Faleminderit. Edhe suksese mbarsi në misionin tuaj të ri, besoj të tillë konsideroni. Çfarë do të thotë kjo detyrë për ju? Është angazhim real në politikën reale gjithashtu, pra praktikja asaj pozitës jo totalisht, asaj pozitës komode të njeriu që komenton nga jashtë politikën dhe marrë përsipër një përgjegjësi për të lëvizur disi engranazhin politik. Pra, angazhim edhe përgjegjësi më e madhe. Si e pat kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike? E di që nuk mund t'jeni tërësisht objektiv, duke qenë i ngranuar tashmë edhe pjesë e brendshme zyrtarisht, megjithatë në gjykimin tuaj së brendshmi, a kishte vlera të shtuara ky kuvend kombëtar i Partisë Demokratike dhe ai vlen këto risi që solli? Për mendimin tim ishte një kuvend që ne kemi kohë që nuk e shohim në politikën shqiptare, pra zakonisht kongreset, kuvendet e partive janë tërësisht monolit me një politikë korrekte, me ligjërime korrekte, në përputhje me linjën e leadershipit. Në fakt, kuvendi fundi i Partisë Demokratike nuk ishte as pak e tillë, kishte debate, kishte kritika të hapura ndaj kryetarit, ndaj drejtimit të partisë, ndaj linjës kryesore politike, kishte diskutime dhe debate edhe ndërmjet vetë diskutuesve, pra ishte një zhvillim politik, ai që bëri ngjarjen politike të kësaj jave, në fakt të javës së kaluar dhe që duhet do vazhdoj të përcaktoj edhe lajmin politik të kësaj jave. Në fakt, është e vërtetë që jeni mësuar që jo vetëm me Partinë Demokratike, po pothuajse me gjitha subjektet politike në Shqipëri të shohim kuvend kombëtar ose të tjera nisma e platforma si këto që zakonisht janë formale. Ju besoni se ishte deputeti Mark Marku, fjalimi që bëri bujën mediatike të asaj dite që e theu dhe bëri pak më informal kuvendin kombëtar Partisë Demokratike, sepse të tjerët dukeshin realisht formal, të paktën për opinionin publik. Jo, ka edhe fjalimet e tjera, ndonëse nuk ishin me një gjuhë politike aq të drejtë për drejtë dhe një kritik pa dorashka, siç ishin ato të zotit Marku, edhe fjalimet e tjera kishin një sens kritike, autokritike gjithashtu, sepse ato raportuesit, drejtuesit politik të qarqeve do duhet të mbanin qëndrime dhe performancën e tyre në tërësi. Performanca, domethënë ata e vlerësojnë pozitivisht performancën, por raste të caktuara ka patur qëndrime që kanë dëshmuar një lloj. Le të themi se kishte disa tone paknacie nga disa prej drejtuesve politikë qarqeve, pra me atë që u njohë si dokumenti i analizës. Lajmi për ju gazetarët dhe ngjarja në atë kuvend nuk ishte vetëm fjalimi i zotit Marku, ishin në tërësi diskutimet aty. Ishte paraqitja ose shpallja nga zoti Basha në radhë parë platformës për platformës bashkëpunimit civil me shoqërinë shqiptare për shpëtuar demokracinë. Ishin qëndrimet e tij për çështje kryesore politike të Partisë Demokratike, pra një vendosje e katër propozimeve të tij kryesore. Kështu që është për mua përbëjnë lajm shumë gjëra aty. Janë të rëndësishme shumë gjëra të zhvilluara në këtë kuvend. Ai kuvend ndryshe siç thash nga ç'kemi parë nga kuvendet e partive politike kohëve të fundit dhe komplet ndryshe nga çfarë ti shikon përballë në Partitë Socialiste, ku nuk ka asnjë qendrim tjetër përveç qendrimit kryetari dhe ku i gjithë kuvendi është një regji qendrore me një domethënë në formën e një teatri të inskenuar dhe ku gjithçka duket ashtu siç dëshiron ta shoh lideri i tyre. Në krahun e Partisë Demokratike, në kuvendin e saj, për para kuvendit, dhe pas këti kuvendi vazhdojnë diskutimet, zhvillohet proces politik. Ka debat, ka kundërshti, ka mos pajtime në lidhje me mënyrën se si duhen bërë gjërat, sigurisht, të gjitha me qëllimin që të Partia Demokratike të jetë ashtu siç ka emrin, demokratike dhe siç është krijuar, pra si e kundërta e një partie moniste. Zoti Kola, me qënë se më përmëndët insinuatën e teatrit, më rikëthyet edhe njërë të fjalimi i deputetit Mark Marku. Në fakt, jo rasësisht more gjithat vëmëndje mediatike dhe unë po ju pyes konkretisht për mendimin tuaj mbi atë fjalim ose kontekstin e djalë prej ati fjalimi. Ishte me pesh, ndo njërë tingloni si të rënda akuzat, flitej për nevojen e rithemelimit plot Partisë Demokratike dhe e quajti teatr, shfaqjen asaj dite dhe jo vetëm performancën e fundit Partisë Demokratike. Ai është një prej deputetëve më me zë për shkak kontributit të tij, por edhe për shkak të rezultatit të dalë nga këto zgjedhje. Megjithatë, rezulton të jetë një nga të pakënaqurit. Si e lexuat ju?
Nuk dua ta komentoj, nuk jam dakord me tezat e revolucionare të rithemelimit, të rikrijimit, të rishpikjes së vetvetes. Do të gjitha janë teza kryesisht intelektuale, të cilët nuk angazhohen në politikë, njerëz të cilët edhe referencat nga i mori zoti Marku janë dy intelektual të paktën njëri prej cilëve nuk njihet si i djathtë, zoti Fuga, dhe nga ana tjetër janë të dyja qendrime të njerëzve. Janë qendrime holiste, i themi në akademi, pra qendrime që përjashtojnë mundësinë që dikush tjetër ose një mendim tjetër ta përshkruaj edhe të jap një zgjidhje më të mirë në një parti politike. Por problemi kryesor që kanë tezat filozofike ose teoritë të cilave ju referua dhe zoti Marku, janë se nuk është kaq e thjeshtë që ato të zbatohen në një realitet politik. Pra, po thoni se nuk janë teza shumë pragmatiste, megjithatë zoti Marku është rasti një intelektuali që është i angazhuar partitë politike nuk janë laboratore. Partitë politike kanë këtë domosdoshëm konsensusin më të madh mundshëm ndërmjet antarësisë, ndërmjet forcave, rrymave, fraksioneve apo përgjithësi poleve të fuqisë brenda tyre. Megjithatë, rithemelimi nuk flet për mungesën e konsensusit. Po, rithemelimi mund të prek konsensusin ekzistues. Pra, parti politike dhe organizatat në tërsi dhe kompanit private nuk zhvillohen me reforma radikale, por kryesisht me reformime, me përmirësime hap pas hapi. Naturisht, kjo është edhe rruga e, sidomos, e organizimeve kolektive. Ndërsa, vizioni revolucionari të bërit e gjërave nga e para, i terapisë shokut ose të vitit zero, nuk përputhet shumë me filozofinë e djathtë të Partisë Demokratike. Pra, nuk jeni dakord, për ju nuk ka nevoj për rithemelim dhe as për nisma radikale, por ndoshta reformim në kushtet aktuale. Ka nevoj që Partia Demokratike të bëhet partia më shumë njerëzve, të përfaqësoj më shumë grupe shoqërore, të përfaqësoj më drejt grupe shoqërore që përfaqëson, të jetë më e sinqert me zgjedhësit, nuk duhet të ketë dorashka apo nuk duhet të ketë filtra në komunikimin me publikun, duhet të jetë më dinamike në ndërveprimin me opinionin publik dhe me shtresa shoqërore, jo vetëm ato që përfaqëson, tërësi me qytetarinë. Shumë nga propozimet e zotit Marku janë angazhime të vetë Partisë Demokratike, unë domethënë i përgëzoj disa prej tyre, por nuk komentoj, e komentoj nga pikpamja personale gjithë fjalimin e tij, nuk e komentoj. Si Kola, pak a shumë edhe ju flisni për të njëjtat nevoja që ka Partia Demokratike, megjithëse gjuha juaj është më e butë. Më tha se Partia Demokratike ka nevojë të përfaqësojë më shumë njerëz dhe të jetë më sinqert me ta. Pra, të jetë më polipërfaqësuese. A besoni se Kuvendi Kombëtar edhe zgjedhja e anëtarëve të rit Këshillit Kombëtar ka qenë hapi i parë në këtë drejtim? Si e keni parë listën pjesës së cilës jeni edhe ju? Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike dhe lista që doli nga votimi, lista për Këshillin Kombëtar, përbën një hap të tillë, një hap të menduar, një hap revolucionar për ta bërë partinë krejt tjetër nga ç'është. Po një sipërmarrje nga ana e leadershipit të Partisë Demokratike dhe e strukturës së saj për ta zmadhuar partinë, për ta bërë më dinamike gjithashtu. Kjo nuk do të thotë që Partia Demokratike në zgjedhjet e fundit nuk ishte mjaftueshëm e madhe, por Partia Demokratike u përball me një dhe jo vetëm PD-ja, por e gjithë shoqëria shqiptare me një regjim që nuk është gati të zhvillojë zgjedhje. Dhe nëse një regjim nuk është gati të zhvillojë zgjedhje, asnjë opozitë në një regjim të ngjashëm nuk do të kishte fituar zgjedhjet. Ne shohim zgjedhje zhvillohen në pothuajse të gjitha diktaturat e botës, me përjashtim të Koreas së Veriut, ku nuk ka një parti tjetër, por aty zhvillohen zgjedhje, apo në Kubë. Nësa në pjesën tjetër të botës zgjedhjet zhvillohen, problemi është që ato nuk janë zgjedhje reale, nuk ka liri për të zgjedhur, nuk janë të lira dhe demokratike. Dhe Nikola, megjithatë, a mund të jetë gjithmonë ky argumenti një opozite e cila pretendon fitoren ose pretendon riciklimin dhe përmbysjen, a mund të jetë se regjimi nuk është i gatshëm për zgjedhje, pra a mund të jetë ky një argument i përsëritur i opozitës? Po, nuk është argument, më thënë, nuk është një justifikim. Ky është një shpjegim i situatës. Pra dhe sfida për këtë nuk është vetëm e opozitës, është e gjithë shqiptarëve. Nëse pushteti nuk do të ndryshojë dhe nuk do të lejohet tranzicioni, zgjedhjet e lira, me siguri më të dëmtuarit nga një pengesë e tillë, nga një stagnacion i tillë, nga një diktaturë e tillë, do të jenë shqiptarët. Besoj se janë qytetarët shqiptarë. Qytetarët. Prandaj dhe unë e shoh këtë kuvend të fundit të Partisë Demokratike si një thirrje për të krijuar një koalicion për tej partijak,
një koalicion mbarshoqëror për të garantuar zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe demokratike dhe për të garantuar që vullneti i zgjedhësve, i votuesve të përfaqësohet, të mos deformohet nga një sistem apo nga një pushtet i cili është bërë njësh me partinë, me një shtet i bërë njësh me partinë. Pra, nëse Partia Demokratike nuk ja del të arzoj këtë regjim, sepse regjimi nuk e lejon me të gjitha forcat, regjimi mund të bëjë dhe grushteti nëse zgjedhjet fitohen. Çfarë do të thotë kjo? Që Partia Demokratike nuk diti të mbronte fitoren. Pra, nuk duhet të t'ia lehtësojmë vetes analizën, duke i vënë fajin dikujt dhe duke mos marrë përgjegjësitë që i takojnë gjithë shoqërisë shqiptare. Prandaj themi apo i kthen syt korrekt nga vetja Partia Demokratike. Për shembull, kur jemi tek emrat e Këshillit Kombëtar, medias dhe opinionit publik i kanë bërë përshtypje dhe i ka komentuar orët e fundit Lënia jashtë e zonjës Edit Harxhi, një prej kandidateve rivale në garën për kryetare dhe rivale e zotit Basha, zotit Halim Kosova, një tjetër emër i rëndësishëm gjithashtu kandidat për kryetari kohës, zoti Arben Ristani, ish sekretari i Partisë Demokratike, pra disa emra me peshë dhe kontribut dhënës. Në këtë këshill kombëtar dhe në këshillin paraprak kombëtar nuk ka patur dhe emra të tjerë që kanë patur role të rëndësishme në Partinë Demokratike, edhe për arsye që vet antarët e Partisë Demokratike i kanë gjykuar të vlefshme për të marrë këtë vendim. Mendoj që të i dalësh Partisë Demokratike kundra në fushatë, ta kritikosh atë, jo vetëm ta kritikosh, por të mbrosh regjimin një farmase, apo të vësh fajin demokratëve për humbjen për rezultate 25 prillit, për atë rezultat që është provuar një mas të madhe pëse ishte fiktiv, besoj që është edhe prekje e dinjitetit të demokratëve. Ky duke qenë vendimi i atyre 5400 veta që votuan. Ju besoni se është një borx i kthyer kësaj radhe në adresë të zonjës Harxhi? Kështu e keni vlerësuar kandidaturën e saj ose kritikën si dhënje të drejtë regjimit? Nuk e kam komentuar. Se kam komentuar asnjëherë zonjën Harxhi as gjatë kandidimit. Bëri, domethënë, gjën e durë që kandidoi dhe që parashtroi ato teza dhe që parashtroi ato alternativë dhe kandidatët e tjerë. Po në tërësi gjykimi demokratëve mund të ketë qenë ky, po mundohem të shpjegoj. Nuk jam i sigur nëse ky ka qenë argumenti i real i demokratëve që kanë vendosur. Kjo mund të jetë që një nga alternativat për rezultatin që morëm. Problemi që të jemi të sinqertë, problemi që pyetja, kur shtohet pyetja pse nuk janë këto, problemi që ngrihet është se nëse zgjedhjen e tyre kanë vendosur vërtet demokratët apo kanë vendosur kryetari partisë. Nëse do të kishte vendosur kryetari partisë, sepse demokratët rrezikojnë të kenë edhe një autoinfluencë. Nuk e kuptoj çfarë është autoinfluenca. Besoj se e kuptoni drejt që kryetari jo drejt për drejt, por indirekt mund të ketë dhënë frymën e tij për demokratët. Nëse demokratët kanë rënë dakord. Ky ndëshkim vjen nga kjo frymë. Po, dakord. Unë nuk e përjashtoj të këtë. Po nëse demokratët kanë rënë dakord që ta pranojnë këtë auto-influencë, që thoni. Pra, ta pranojnë këtë influencë të kryetarit. Ose këtë të mendojnë se çfarë do t'i pëlqente kryetarit të Partisë Demokratike apo leadershipit aktual të Partisë Demokratike. Sepse ky është një rrezik që e mendojnë shqiptarët. Ky prap është një vendim i lirë i tyre. Pra, përsëri mbetet edhe nëse zonja Harxhi do kishte bindur apo zoti Ristani apo zoti Kosova, doktor Halimi, siç e njohim doktor, do të kishte bindur demokratët që t'i votonin, po prapë edhe kjo do lexohej si rënje ndeshme pikpamje të kryetarit apo të leadershipit, po prapë kjo do ishte legjitime apo jo. Pra, politika i ka, sigurisht ishin të vërteta. Legjitime politikisht është flasim për anën morale dhe etike të procesit. Çfarë është morale? Ka kryer një veprim jo moral demokratët që kanë votuar në atë mënyrë? Nuk mendoj. Pra, kanë votuar sikur në përputhje me pikpamjen e tyre, me vlerësimin e tyre. Kështu që për sa kohë është vote demokratëve, është okay, është në rregull. Në qoftë se do të vendosej në forumet e larta të partisë, pse në kryesi, dhe aty mund të, me një shikim, ndoshta mund të imagjinosh një influencë të kryetarit apo të njerëzve të rëndësishëm të kryesisë, aty mund të kishim dyshime, të thonim që këtë proces e influencuan të kishte procesi pa drejtë për jashtim politik. Këtë ka bërë kuvendi partisë që është organi më i lartë pas antarësisë, pra më i rëndësishëm. Sot Kola, në fakt të njëjta dilema edhe dyshime lindën edhe në momentin e propozimeve për ndryshime statutore. Ju e dini që në atë listë përveç zotit Basha ishte pikërisht zonja Harxhi dhe zoti Kadilli që dorëzuan gjithashtu platformat e tyre me ndryshime. Megjithatë, drita një jeshile nga komisioni pa kaluar fare në tryezën e Këshillit Kombëtar, mori vetëm propozimin për ndryshime statutore me 11 pika i zotit Basha, i cili është rikonfirmuar në kuvendin kombëtar. A kishin të drejtë ngrenin të tilla dilema?
të paktën të kalonte në tryezën e Këshillit Kombëtar. Të shqyrtoheshin këto propozime që vinin nga dy anëtar të rëndësishëm që ku ne pamë se kishte një lloj brumi, edhe ndoshta argumenta që vlenin, edhe mund t'i vlenin për ndryshime edhe Partisë Demokratike. Besoj se nuk mund ta pengojnë ndryshimin një vendim i komisionit, nuk mund ta pengonte nëse konventi do ta donte këtë ndryshim. Pra, argumenta të mirë ka sa të duash në të gjithë shkencën e politologjisë. Përmendëm më herët argumenta të tjerë, nga pikpamje e paangazhuar, nga njerëz të cilët e shohin nga larg dhe që shërbejnë edhe si testues moral të politikës, por në thelb ndryshimet e vlefshme për një organizëm, e këtë duhet ta kuptojmë, ta kuptojë edhe opinioni publik, ta kuptojmë të gjithë që nuk mund të bëhen të gjitha ndryshimet ideale në një parti politike, nuk mund të bëhen të gjitha përmirësimet ideale, ndërkohë që ti jeni në rrethant të një regjimi i cili nuk lejon deri dhe nuk lejon as do të donte të mos lejonte as ndryshimet pozitive brenda kundërshtarit, partisë politike kundërshtare. Megjithatë, besoj se këto ndryshime janë autonome dhe së brendshme janë në duart e demokratëve dhe Partisë Demokratike. Nuk besoj se kjo dyshohet për shkak të votës. A është votuar më herët, pra që po prapë të jemi të drejtë për drejtë. A është votuar në kuvendet më hershme ku emrat që propozuan ndryshimet kanë patur role drejtuese. A është votuar ndryshe nga sot? Nuk është votuar ndryshe, është votuar njësoj, me të njëjtat procedura. Është vendosur dhe atëherë në një platformë të mos pranohet, në një propozim mos pranohet, të tjerë të pranohen, e tjerë, pra nuk u bë Partia Demokratike më e keqe, është partia me të njëjtat institucione, me të njëjtat praktika politike. Megjithatë ka ndryshuar disi rrethanat dhe pozicioni është pak më delikat. Megjithatë kur jemi tek platforma për ndryshime statutore, po ndaloj tek ajo e konfirmuara e Zotit Basha, cilat janë klauzolat ose pikat që vlerësuat më shumë dhe që besoni se kanë peshë për Partinë Demokratike në kushtet ku është sot? Për mua më rëndësishme është ajo platforma civile për demokracinë, pra platforma qytetare për demokracinë. Pra, është e nevojshme, unë e kam patur pikpamje prej kohësh, ndonse në një pa patur mundësinë për ta imponuar sepse nuk kam patur një rol politik, por platforma civile për demokracinë është një mënyrë, është një rrugë për të hapur Partinë Demokratike drejt shoqërisë dhe për të shkrirë deri diku kufit organizativ me shoqërinë shqiptare. Çfarë do të thotë në thelb edhe në praktikë kjo platformë e propozuar? Ajo do të zgjerohet, do të sqarohet më vonë, do të bëhet, domethënë, hap pas hapi do bëhet e qartë për opinionin publik, por në thelb ajo nuk kupton që të gjithë shqiptarët që duan të jetojnë në Shqipëri, që nuk duan të lëshojnë Shqipërinë. Dhe këtë e bëjnë me mund shumë të madh, nuk është se e kanë luks ta bëjnë këtë. Shumë shqiptarë sakrifikojnë për të qëndruar në Shqipëri, për të rritur fëmijët këtu. Të gjitha ata shqiptarë që kanë Shqipërinë të parën, të gjitha ata shqiptarë që e duan Shqipërinë demokratike dhe duan që vota e tyre të vlejë dhe që llogaridhënia politike të bëhet përmes votës dhe të funksionojë ky mekanizëm, të bashkohen rreth Partisë Demokratike, jo patjetër brenda saj, po të bashkohen me Partinë Demokratike për ta çuar përpara këtë agjendë. Ditën e zgjedhjeve, se për kë votojnë këta shqiptar, është një çështje tjetër. Garantimi i zgjedhjeve të lira dhe demokratike, lufta kundër çmontimi i këtij regjimi mafiokratik, është i domosdoshëm për secilin prej shqiptarëve që edhe s'është dakord me Partinë Demokratike. Po çfarë statusi presupozohet të kenë këta qytetarë shqiptar që do t'ju bashkohen, por jo domosdoshmërisht janë elektorati juaj? Mbetet pra të sqarohet natyra e marrëdhënies se si do të ngrihet ajo. Do të jetë një koalicion që do të funksionojë jashtë Partisë Demokratike, që do të përfshijë Partinë Demokratike, apo do të jetë një marrëveshje e shoqërisë me Partinë Demokratike ku Partia Demokratike do të ketë rol udhëheqës. Kjo është një çështje që mbetet për është edhe negociatë, është edhe marrëveshje me shoqërinë. Nuk është një platformë e gatshme e cila paraqitet në kuvend, miratohet dhe kush të dojë të urdhërojë. Pra do të duhet një në procese një sipër. Do të duhet një komunikim intensiv dhe arritje një konsensusi me shoqërinë shqiptare. Sot e Kola, Partia Demokratike ka të tjera hapa të rëndësishëm, zgjedhja e kryetarit të Këshillit Kombëtar, madje edhe kryesia e re e Partisë Demokratike. Ne urojmë që të shkojë mbar mirë dhe të përfundojë suksesshëm dhe të jeni po kaq i kënaqur si sot në komunikimet tona të tjera. Faleminderit edhe një herë. I kënaqur do thoja, i kënaqur në kushtet që jemi. I kënaqur me procesin. Në kushtet aktuale sigurisht. Ndoshta do të jemi në tjera pozicione. Faleminderit që ishit sot këtu.